Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka ftuar banorët e kryeqytetit të mbjellin të paktën një pemë gjatë vitit 2018, gjatë aksionit për mbjelljen e 200 pemëve në zonën e liçenit të Thatë. Kryebashkiaku nënvizoi se qytetarët mund të bëjnë pjesë e projektit duke dhuruar një pemë apo duke kontribuar në banesën e tyre dhe në zonën ku jetojnë. Doja të ftoja gjithë qytetarët e Tiranës nëse mund merrni një zotim. Kush është adult në Tiranë, sikur të mbjelli një pemë gjatë vitit 2018, automatikisht i ka dhënë Tiranës 500,000 pemë. Kjo mund të jetë e baçe e tyre, kjo mund të jetë poshtë pallatit tyre, kjo mund të jetë në komunitet, në një lulishte, dhurat për agjencinë tonë të parqeve. Ai fuli kënaqur për ecurinë e drejtanishme të këtij projekti, ndërsa shprehu mirënjohjen për të gjithë sipërmarrjet që janë bashkuar Bashkisë së Tiranës në këtë nismë të saj. Besoj që lëm një paj për qytetin që do jetu edhe kur mos jemi ne. Kolegët e thanë me drejt, ka disa funksione, s'pari funksion estetik, pra nga një vend i shëmtuar me hedhurina, me smogun që vjen nga makinat, me zhurmën që krijoi, sot paktën për syrin ka një jeshi të jashtëzakonshme, fakti që po që ndiste Tirana edhe përgjatë autostradave me pemë dhe me bimësi. Velia shprehu rikënaqur se viti 2018 do të jetë për Tiranën akoma më i mirë se viti që lan pas. Madje nënvizoi se pavarësisht se Tirana po merr çmime për inovacion, për transformimin urban, për lindjen urbane, ka ende shumë punë për të bërë.